Lidhja Evropiane për ndryshim akuzon Artan Grubin se me parate e qytetarve financon dhjetra portale, përmes të cileve ushtron presion ndaj gjykatësve, prokurorve dhe oponentëve të tij politik. Opozita shqiptare kërkon shkarkimin e tij nga posti i zëvendës kryeministrit të parë dhe të ministrit për sistem politik. Lend thekson se portalet janë të regjistruar në emër të personave të afërt me BDI-n dhe Grubin, ndërsa hapësirat e ministrisë së tij nuk janë në shërbim të qytetarve, por shërbejnë si zyrë për qendron mediatike të grupit. Të gjithë ne kishim informata se Artan Grubi, ministrin që e menaxhon, e ka zhndëruar në qendër mediatike, por askush nuk e imagjinonte për masat kriminele në të cilat ai ka kaluar. E në vend që ministrin të shfrytëzojë në interes të qytetarve, ai atë e ka zhndëruar në kazan propagandistik për të sulmuar me shpifje oponentët e tij politik. Por duke mos e kursyer as edhe prokurorët dhe gjykatësit, siç ishte rasti i fundit me sulme të organizuara mediatike ndaj kryetarës së gjykatës supreme, zonjës Besa Ademi. Për këtë skandal të madh, i cili rënon dinjitetin e medjave profesionale në vend dhe nënçmon profesionin e gazetarit, kërkojmë që urgjentisht të reagojnë edhe institucionet relevante që përfaqësojnë mediat dhe gazetarët. Lidhja Evropiane për ndryshim kërkon nga kryeministri Dimitar Kovacevski që urgjentisht të shkarkojë Artan Grubin, nëse kryeministri hesht në kuptohet se bashkëve pron me Artan Grubin dhe Ali Ahmetin, thonë nga Lidhja Evropiane për ndryshim.